Banorët e fshatit Muriqan e Elbasan kanë protestuar për para prefekturës, pasi pretendojnë se janë zaptuar tokat nga kompani private. Ata thonë se 5.4 hektar tok bujqësore, të cilën e kanë përfituar me ligjin 7501, u është zaptuar pa të drejtë dhe me gjithë ankesat që kanë bërë në institucione. Deri tani nuk kanë gjetur asnjë zgjidhje. Për më tepër, banorët thonë se policia nuk i lejon ata të shkojnë në pronat e tyre, të cilat janë të mbjella dhe kërkojnë shërbim. Toka jon ndodhet në mes të tokës pijores, e ka pas ndërmarrje. E pijorës ka qenë qarkë për qarkë, kurse toka jonë e ka pas kooperativa. Na nda me komision të regullt, tani thonë atat firme të ne kemi në tokën. I kemi të pagume, i kemi me ndaqë komisionin e parë. Ndaqë komisionin e parë, kjo është komisionin e parë, kemi azhërnimin e dytë, këta bëjnë në dharesat të një, thonë e kemi në tokën edhe nuk e japim. Biles, ne fut minarë, ata në bimë policinë. I mene jo që i tokën e kanë marë, ja borë dhe vem këtë tokë e bi policinë, në qëjë në policia, po nuk ka rrugë ku tymë këtë tokë a fare ka blokurë, se qa firme është e dinë ata që ka dhonë e nuk i marë vështë të firmat. Kemi 25 vjetë që e punojmë tokën, pagujmë taksat normal të regullë, asë si lojë, nuk kemi asë shqerë asë me njojë tjetë, asë me shqerë asë me njojë tjetë, me dokumenta. Nuk e dinë të qa emri ka firma. Fjesht nuk në lonë të hymë të këton. 34 familjet e fshatit Muriqan që pretendojnë këtë problem, kërcenojnë me përshkallëzim të protestave deri në gjetjen e një zgjidhjeje.